Që një arsye pse mu ka gërdit jeta në Prishtinë, do me thonë. Çdo ditë përballna me stresin e njëjtë, me ankthin e njëjtë, edhe ka nis me ma kompliku jetën ma shumë se sa që kisha menu që ma komplikon. Që e këqyre ne? A din që sa jena qëto? Që motori? Që kur të bën një zgjidhje? Që? A pshe? Ti pret rejt këtu në kolon, që edhe ky tjetri tash më rapa, ai ec. Ku met, bre? Që mropa një. Ku met? A edhe një tjetër është të ardhë më rapa. Qëre, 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 qëre. Qëre kur hen ka. Do me thonë, na lladupa që i kena prit pi bjen këto që 20 minuta në kolon. Që kjo është arsyeja pse unë kom vendos ma në fund me ble motor. Po shkojmë për këqyrëm nej model, as kom leje, as di me vozit, veç po shpresoj që kur të marr motorin mas nej lejen e bëj diqysh, se e kom një motiv shtesë për me marr lejen. Fili fare paska. Për katër rroq se di, veç që kë, ka gjaj pucet. Skuter edhe Vesp nuk kisha pas qef. Mos unë vetni pse, s'di, s'm pëlqen skuteri. S'm pëlqen as si dukja, s'm pëlqen si ma i sigurt thojnë është kështu, e rekomandojnë krejt, amo veç s'du skuter, sidomos Vesp. E që kjo i lojt, edhe s'ko ka shtirë me nejt në balancë. Do me thonë çmimin e paska 4099. Pej 4500 që me zbritje këka. 400, çfar firme? Vogue. Vogue, 300 kubik. 300 kubik, është një markë që i prodhon motora që 150 vjet. Që 150 vjet. Veç motora prodhon edhe motorat e BMW-si, prodhon blokat e BMW-si prodhon. Okej. E qa është veçoria e Vogue-it njere? A është reliable kështu, a është i besueshëm se se kom njet me thuj kryt? Shumë është i besueshëm edhe në Evropë shumë që bajaki rekomandojnë, rekomandojnë edhe vozitën shumë në Evropë. Ej, fantastik po do këtë definitivisht që kë. Do me thonë, po pas ka opsione që i njëjti, a? 300 shatë të dytë. Ma shumë se 300 se kisha marrë. Se mas pari nuk di me vozit hala, do na me marrë lejen. Po thom, nëse e marr motorin i here, tani kom vullnet me marrë lejen. Që ky shumë i mirë, po i madh. Me bo me i shku nanës të shtëpia me qëto po të kallzoj. Djali jam, heq ma shejtanin për shtëpis. Që 10.700 koka që kë, prej 11.200. Veç fantastik koka, a? Nxemje ul, në ul se nxemje ndura, edhe për dimër i bom. Edhe kamera ka, a? Ku ka kamera ky 300-shi? A është manual a automatik? Automatik, a? 125 kjo është, a? Hej, çmime të arsyeshme. Pasha zotin se e bona një status, edhe më kanë shkru njerëz lloj-lloj çmime, normalisht varësisht edhe prej markës, amo çmimet kë kanë kogja të arsyeshme. 3500. 500 në 3200. 300 euro mali. Deri kur vlen që kjo zbritje? Që kjo edhe muajin tjetër është. Edhe muajin tjetër, a? Po kjo shkon full paket, edhe koferi vjen. Që kjo është 800, a? Rally kjo është, edhe për mal, edhe për rrugë. Full paketa me mbrojtëse, me leda, me kamerë, SD karta e Që edhe këto do me thonë 500 euro zbritje paska, Albion. Prej 9500-ve, ko ka 9000. Veç pak i madh ky për mu. A moj të të shumë ko ka me hypi nalt pak i rrezikshëm po duket kështu. Nashta unë që s'kom eksperiencë, se nuk kom hyp kur as mrapa dikojna që i hyp. E ke po? As mrapa nuk kom hyp. Jo, let ko ka me mojt. S'ko ka shtirë këto. Okej. Wow. A do me thonë krejt që to qka shohëm, janë Vogue. Vogue, këtë brendi Vogue. Në atë pjesën e ne i kena ATV-at. Qka është ATV? ATV me katër rrota, që janë katër brende, janë Polarisi, Loncini, Segway, TGB-ja. Edhe pi aty ne janë nisin pi 300 kubikëve deri 1000 kubik. Me dy rrota e kisha marrë njere. O, edhe që kjo ngjyrë e frikshme koka. Edhe kjo koka nice. A është çmimi i njëjtë? Njëjtë është. Jo që ato e kisha marrë njere. E kallëzëm ti mu sa ka interesim prej njerëzve me ble motora që tash ti se shumë po konë qytet. Fundit se është edhe koha, është koha për bash për motora, edhe për shkak që po din që është shumë ngushtë për qytet. Për motora është Ideale si për parking, si për vozitje, E për vërtet gjithçka. Njeri, unë e kesh e Me gjirova një që aty thash qëre, që 20 minuta kem kolon, veç erdh një motor, hinin një mes, des aty. Këta skutera, a? Skutera ODV 125 që e kin ne këtë e kin 125 kubik. Qëre mëre, po të arsyshme çmimet kë kanë? Këtë Sa ke? çmim proporcional. Që ky stili ne këtë 125 kubik. 125? Po. U. Edhe ky koka tepër nice. Po më doket që to pe marr. 4100 euro. Na bojnë i zbritje këta. I thojnë qëre, qitë reklam, qitë video që del. Jo na i helmet, jo na i sen. Absolutisht fantastik. Ja kisha provu zhurmë mbre njerë. Për mon let njeri. Ja, qëto e kisha marrë. Definitivisht. E qysh mujna m'ja bo shembull që to me marrën e? Qysh funksionon kjo? Ka dogan, apo? Këto kreti krymë edhe me homolog. Këtë është e kryni kjo, me dogane, me kreti është e kryni. Edhe homologimin ta krymë edhe ta bim E deri te regjistrimin? Regjistrimin e bën ti. Dush me pas lejen për me mujt me regjistru. Okej. Jo, që to e kisha marrë njere. Do me thonë çmimi koka 4100 euro është çmimi final, Final. do me thonë. Që është promocional është kjo. Okej. 2 vjet garancion, a? 2 vjet garancion. Për secilin, Për secilin krejt brendi, kështu që i kena, na jena përfaqësues, edhe kemi servisin tonë të autorizuar jena këto, edhe për krejt i kena serviset A garancion. ma dhes bre njerë t'ja një zhurmën, se pa ja një zhurmën problem me vendos me ble. Të mire pas ka zhurmën. Po, qëto e kisha marrë. Që shkon puna e servisit të çdo sa shpesh do të m'ja bu? Servisi i parë bëhet mas 1000 kilometrave, Okej. servisi i dytë mas ai çdo 5000. Çdo 5000. Çdo 5000. Do me thonë kur t'i bëj kilo, a i shkruan këto kilometrazhi që jo? Okej. Çdo kilometra po bën. Fal për ignorancën shpend, po une do me thonë për herë të parë. Po për ty është taman, po, besoj 300 me startu për ty është shumë mirë. A është taman? Taman është për ty. Edhe a më bën për Edhe shembull, Shumë i lehtë është për me vozit. a është për veç relacione të shkurta, a moj edhe si me thonë me shku deri në Prizren, Mund është me deri në shku Batlov, deri Deri në Shqipëni mund është me shku. Po, a? Po. Okej. Ja qëto e kisha marrë. Tash ti qysh shkon? E muj me marrë me njëherë, apo veç me pagu? Jo, duhesh me bu kontratën, me plotësu, bëhet pagesa, bëhet termini në homologim, Okej. pastaj na ta bim deri në shtëpi. A ma bini, okej, a mujna që ato procedura me i kry? Po, që mund tash? me vazhdu me ato procedura, Okej. edhe me bo gati, edhe për termin me atë. Ej, njerëz, ngomni, se s'keni me m'po edhe pak me të në rrugë, se ko me marrë leje një herë, mirë po, që do ko me vozit. Keni me m'po shpesh mas një muj, ja, një sen, sa ti moj orë, ti kryj testet. Hajde shpend një herë të shëni me, shpo dokët. Tepër nice, a? Unë e dokna pak ma mirë në të, garant. Motori jam, tamon, i ardhshëm e ki privilegjin. Me testuani i pari. Po, tamon. Shpend, këta janë 0-0, apo të rijen? Po shtash ti bona një 10 metra ti bona. Po, tamon. Ej, që tash ti pikryna paperwork njerëz, edhe po e marrë qëto. Del ku del. Ej, që ka që njerëz pej Phase Motors, me nëzi po pres me ma paketu, bre. Fantastik po doket. Qitë motor e mora, qëre, për juve që keni mundësi edhe keni vullnet edhe keni aftësi, do me thonë, për me vozit, normalisht, me morë lejen para prakisht, po ma rekomandojnë mu fuqishëm edhe unë juve pja u rekomandoj, të këqyrim që shko me konë eksperienca, ko me regjistru lejen tashti, ko me marrë lejen eventualisht edhe kom ja nis me vozit edhe kom ju mojt updated, që kaq?